Këtë kapitull 4, është një kapitull i gjatë, kemi një histori shumë interesante. Lexojmë, nuk do ta trajtojmë gjithë sot. Lexojmë nga vargu i parë te vargu 18. Pra kur Zoti mori vesh se farisejt kishin dëgjuar se Jezusi po bënte më shumë dishepuj dhe po pakëzonte më shumë se Gjoni, nëse nuk pakëzonte Jezusi vetë, por dishepujt e tij, era judean dhe shkoi përsëri në Galilea. Por duhej të kalonte nëpër Samari. Arriti pra në një qytet të Samarisë që quhej Sihar, afër tokës që Jakobi kishte dhënë Jozefit, birit të vet. Por aty ishte kusi i Jakobit. Dhe Jezusi duke qenë i lodhur me udhtimin, ul pranë kusit, ishte edhe orës 6. Një grua nga Samaria erdhi të nxjerrë ujë. Jezusi i tha: "Më jep të pi." Sepse dishepujt e vet kishin shkuar në qytet për të bërë ushqime. Atëherë gruaja samaritane i tha: "Po qysh ti që je jude kërkon të pish prej meje që jam një grua samaritane?" Sepse judejt nuk shoqërohen me samaritanët. Jezusi përgjigj i tha: "Po ta njihet ti dhuratën e Perëndisë dhe kush është ai që të thotë, më jep të pi, ti vetë do të kërkoj nga ai dhe ai do t'i jepte ujë i gjallë." Gruaja i tha: "Zot, ti as kovë nuk ke dhe kush është i thellë. Prej nga e ke, pra atë ujë të gjallë. Valli jemi mas si Jakobi, aty që na dha këtë kusë dhe piu prej atij ai vetë, bijtë e tij dhe bakti e tij." Jezusi përgjigj i tha: "Kushdo që pi nga ky ujë do të ketë përsëri eti, por kush pi nga uji që do t'i jap unë, nuk do të ketë më etje për jetë. Por uji që unë do t'i jap, do të bëhet në të një burim uji që buron në jetë përjetshme." I thot gruaja: "Zot, më jep këtë ujë që unë të mos kem etje dhe të mos vi më këtu të nxjerr ujë." I thot Jezusi: "Shko thirr burrin tënd dhe eja këtu." I përgjigj gruaja dhe i tha: "Unë nuk kam burr." Jezusi i tha: "Mirë se, nuk kam burr, sepse pate 5 burra dhe ai që ke tani nuk është burri yt. Në këtë ke thënë të vërtetë." Po ndalojmë këtu, pak vazhdon edhe shumë interesante historia. Është nga pasazhet që na mëson shumë për natyrën tonë, na mëson shumë për natyrën e Perëndisë. Ka mësime shumë të vlefshme për mënyrën se si Jezusi përgatit një popull, një vend të adhuruar për në gjithë botën. I tha thëtë, një nga gjërat më të mrekullueshme të Ungjillit është se ai i përgjigjet nevojës më të thjeshtë të çdo njeriu. Mund të takosh një profesor me shumë diploma universitare, me njohuri të jashtëzakonshme, por ai ka nevojë për të njëjtin gjë, për të njëjtin shpëtim. Ka nevojë të dëgjojë se Krishti vdiq për mëkatet e tij. U ngjallë se jeta e përjetshme merret vetëm në besimin në të. Por mund të shkosh në fiset më të thella të xhunglave, takosh njerëz të pashkolluar. Edhe ai ka pikërisht një jetë nevojë. Po pse? Sepse problemi i gjithë njerëzve anë e madhe, duke qenë se janë mëkatar, është i njëjtë. Të gjithë janë mëkatarë dhe kanë nevojë të pajtohen me perëndimin e shenjtë. Prandaj Ungjilli është i njëjtë për të gjithë. Jezusi shton mëkatarët që besojnë tek ai. Nëse ju kujtohet, më takoi mua përpara disa javësh të flisja për atë takim të parë që ndodhi midis Jezusit dhe Nikodemit në kapitullin 3. Ne pam që kishte një bisedë midis Nikodemit dhe Jezusit. Por Nikodemi ishte fariseu, ishte një udhëheqëtar, ishte njeri moral, ishte i respektuar. E megjithatë Jezusi tha, nëse dikush nuk lind përsëri, nuk mund të shohë vërtetërinë e Perëndisë. Feja e tij nuk mjaftonte, morali i tij nuk mjaftonte, pozita e tij nuk mjaftonte. Ai kishte nevojë për lindjen e re. Tashmë në kapitullin 4 takojmë një person tjetër, krejtësisht të ndryshëm. Nuk është burr, por është një grua. Nuk është një hebre, por është një samaritane.
Nuk është u dhe heqse fetare, por është një grua me reputacion të keq. Jo e njohur për drejtësinë e saj, por e njohur për imoralitetin e saj. Megjithatë, Jezusi shpall asaj të njëjtin shpëtim. Mesazhi me Nikodemin e këtu është i njëjtë. Vetëm figura ndryshon. Nikodemit, Jezusi foli për lindjen e re, ndërsa kësaj grua samaritane, Jezusi po i flet për ujin e gjallë. Por të dy kanë nevojë për të njëjtin shpëtimtar, që është Jezus Krisht. Dhe kjo është bukuria e Evangjelit. Jezusi nuk erdhi vetëm për njerëzit fetar, as vetëm për mëkatarët e njohur. Ai erdhi të kërkojë dhe të shpëtojë çdo njeri që është i humbur, sepse çdo njeri që është mëkatar është i humbur. Le të shohim pasazhin. Le të vëmë re që Jezusi kërkon mëkatarët që nuk e kërkojnë atë. Vargjet e para në japin sfondin e gjithë ngjarjes së situatës. Farisejt kishin dëgjuar se Jezusi bënte më shumë dishepujt se sa po bënte Gjoni, Gjokazzori. E pse Gjoni, shkruan në Gjillin, thotë që nuk u pakzonte vetë Jezusi por dishepujt e tij. Disi lëvizje e zgjuar e Jezusit, që nuk von askush të mos burrë dhe thoshte, po, jam i pakzona vetë Jezusi. Kur Jezusi e kuptoi këtë, u largua nga Judea drejt Galiles. Në fakt, Jezusi nuk shmangi të përballej me farisejt, as konflikte, por atëre kur duhej dhe kur ishte vullneti i atët. Por e dini se ora e kryqit tashmë nuk ishte ardhur. Prandaj u largua. Dhe më pas vjen vargu 4. Më pëlqen ky varg, vetëm sepse ka një fjalë shumë të fortë. Thuhet duhej të kalonte në Samari. Dhe në pamjet parë duket sikur bëhet fjalë vetëm për një rrugë më të shkurtër, nga Judea në Galile. Por jo. Në fakt për shumë hebrej, rruga normale ishte mos të kalonin përmes Samarisë, edhe pse ishte rruga më e shkurtër. Madje ata nuk kalonin fare në Samari. Ata kalonin flumin Jordan dhe bënin një rrugë më të gjatë, vetëm që të mos takohesh dhe të kishin kontakt me samaritanët. Pse thuhet këtu që Jezusi duhej të kalonte aty? Kjo duhej nuk është vetëm sepse ai binte më shkurt, por ishte një domosdoshmëri krimnore. Perëndia kishte caktuar një takim me një grua, edhe pse ajo nuk e dinte. Ai po shkonte të shpëtonte një mëkatare. Kjo është arsyeja themelore pse Jezusi kaloi në Samari. Ai nuk kërkonte vetëm një rrugë, ai po kërkonte një shpirt. Kjo na mëson një të vërtetë shumë të rëndësishme. Që Jezusi kërkon njerëzit edhe kur ata nuk e kërkojnë atë. Gruaja nuk ishte duke u lutur, nuk ishte duke studiuar shkrimet, nuk ishte duke pritur Mesian, ajo thjesht po bënte punën e saj të zakonshme. Nevojën e saj për ujë dhe po shkonte po mushte. Por Jezusi kishte ardhur për të. Kjo është mënyra se si vepron hiri i Perëndisë. Jezusi merr iniciativën. Ai kërkon të humburit. Jezusi tha te Luka 19, vargu 10, biri i njeriu erdhi të kërkojë dhe të shpëtojë atë që kishte humbur. Dhe Bibla është e mbushur me shembuj të tillë. Ku Jezusi shpëton të humburit. Jezusi shpëtoi kusarin në kryq, e shpëtoi parin i cili po përndishte kishën. Po marrim në gruan që farisejtë e thonë para sepse e kishin kapur në flagrancë një tradhtim bashkëkohore, edhe ishte arristur në burg. Këta nuk të dënojnë, asu nuk të dënojnë të tjerës, por shkolla mos nuk atonë. Por edhe kjo grua samaritane sot, që ne po vazhdojmë në fjalën. Jezusi vazhdon sot e se ditë të kërkojnë njerëz që nuk po e kërkojnë atë.
ndoshta një prej tyre je ti që e urën në historie. Pse ishte kaq e pazakont kjo bisedë me këtë grua? Po, për shkruar historinë, duhet të njohim marrëdhënien midis hebrejve dhe samaritanëve. Hebrejtë dhe samaritanët kishin një armiqësi të vjetër për shkak të dallimeve etnike dhe fetare. Për hebrejtë samaritanë ishin në rast të përzierë. Ishin popull i Zotit martuar me kombet dhe kishin krijuar një komb të përzierë. Fetarisht, samaritanët besonin vetëm në 5 librat e para të Biblës, vetë kulturë. Prandaj ishte pazakontshme që një hebrej të fliste me një samaritan është i shtuar të për një rabi si Jezusi, mësues, prerë, nuk ishte zakonshme që të fliste me një grua, mësonte atë, e së mos në publik. E me i thëtë, Jezusi nuk u pengua dhe vetë Jezusi nuk e lejoi që këto paragjykime ta pengon atë ta arrinte një shpirt të humbur që kishte nevojë për shpëtim. Ai nuk pa racën e saj, nuk pa gjininë e saj, nuk pa të kaluar në saj, por pa një gjë, nevojën e saj. Një mëkatar që ka nevojë për shpëtim. Ky është karakteri i shpëtimtarit tonë. Jezusi këtë e afron të gjithëve. Të gjithë janë mëkatarë dhe të gjithë u ofrohet dhurata e perëndisë. Dhurata e ujit të gjallë. Po të vazhdojmë në vargjet 10-15. Gruaja habitet që Jezusi një hebreu, i kërkon ujë. Ti që je hebreu, po mua ujë, jam samaritan. Por Jezusi e drejton bisedën nga nevoja fizike te nevoja shpirtërore. Jezusi thotë, do ta dije ti dhuratën e Perëndisë dhe kush është ai që të thotë, më jep të pi. Ti do t'i kishe kërkuar atij dhe ai do t'i kishte dhënë ujë të gjallë. Në këto fjalë, Jezus zbulon disa të vërteta të mëdha. E para, ujë i gjallë është një dhuratë, jo një shpërblim. Ajo që trejtë përmendjen është një fjalë që përsëritet vazhdimisht, dhuratë. Jezu nuk i tha, po të ishe mjaftueshme e mirë, po të ishe jetuar ndryshe, po të ishe bërë këtë vepër apo atë vepër të mirë, po do t'jap dhuratën e jetës së pjesme. Ujin e gjallë. Por ai tha, po ta dije dhuratën e Perëndisë. Në vargu 14 ai kushti thotë, ujë që unë do t'i jap. Dhe theksi është që Jezusi i jep. Njeriu mëkatar merr. Ky është tjetër i ungjillit. Ti s'bën asgjë. Është Krishti që bën diçka. Sepse s'mund të bësh asgjë për mëkatin. Por është Jezusi që jep këtë dhuratë. Shpëtimi nuk fitohet, nuk blihet, nuk meritohet. Shpëtimi është një dhuratë që jep Jezusi. Dhe një nga gabimet më të mëdha shpirtërore është të mendosh se njeriu hyn në qiell me veprat e tij. Dhe pothuajse çdo fe mëson ti një këtë gjë, që njeriu duhet fitojë shpëtimin. Por Bibla mëson të kundërtën. Jo, ti nuk e fiton. Se menton. Është dhuratë nga Zoti. Efesianët 2, vargjet 8 dhe 9. Sepse me anë të hirit jeni shpëtuar nëpërmjet besimit, dhe kjo nuk vjen nga ju, por është dhuratë e Perëndisë, jo nga veprat që askush të mos murret. Dhe kjo është arsyeja që ungjilli quhet lajmi i mirë.
Po të varë shpëtimi nga ne, askush nuk do të kishte siguri. Po pikërisht sepse është nga Perëndia, siguria shpëton në shpëtim. Nëse do duhet të fitonin hirin e Perëndisë me vepra, nuk do ta dinin kurrë se kishin bërë mjaftueshëm. Por Jezusi nuk ofroni shpëtim, ai ofroni dhuratë. Po të kush do të mendon, unë kam bërë shumë mëkate, nuk jam i denjë në këtë dhuratë. Gjë është e thjeshtë. Asnjë nuk është denjë. Nëse do të ishin të denjë, nuk do të ishte në dhuratë. Prandaj quhet dhuratë, sepse nuk e meriton. Motra vëllezër, hiri i Perëndisë është kaq i mrekullueshëm. Së dyti, askush nuk përjashtohet nga dhuratë. Shikoni këtë grua samaritane. Në sytë e hebrejve, ajo nuk kishte asnjë arsye që Jezusi t'i kushtonte kohë. Të merresh me të. Fundi i shoqërisë ndoshta. Në poshtë, në shikojmë ku vazhdon historia, vargu 27 edhe të shembull vetë habite ku shkon Jezusi me këtë. Sepse ishte samaritane. Vetëm kjo nuk mjafton që shumica e hebrejve ta shmangin. Së dyti ishte grua. Dhe në atë kulturë të asaj kohe, kjo ishte një pengesë tjetër që dikush një mësues priste një grua. Së treti kishte një jetë të njohur si person imoral. Nëse vetë i sheput do të kishin zgjedhur, dikë për të shpallur Ungjillin, po nuk të kishte fare kjo grua. Por Jezusi e zgjodhi atë, sepse askush nuk përjashtohet nga dhurata e Zotit. Jezusi mori kohë të ulej pranë saj, ai bisedoi me të, ai i ofroi ujin e gjallë. E këtu ka një mësim shumë të rëndësishëm. Asnjë mëkatar nuk përjashtohet nga oferta e Jezusit. Asnjë. Dhe ne bëjmë që të shërë të vim. Nuk vemi i klasën X-i dhe Y. Sepse ndoshta në mendjen tona i nuk e meriton. Shumë mëkatar. Apo shumë gjëra që ne i dim, ndoshta kundra nesha, të tjerë. Apo jeta e atij personi reflekton një jetë komplet jashtë rrugës së Zotit, dhe s'ka si ujqasin e rrugës së Zotit, dhe s'ka se si fjale e Zotit veti ka i. Kjo është mëra jonë, jo mëra e Zotit. Sepse Zotit vetë zgjodhi të grua, po askush nuk do të zgjidhte. Ti duhej të krijonte një takim me dikë në Samari. Shpesh janë ata njerëz të fetarë dhe krenarë, ata që përjashtojnë vetën. Ata njerëz mendojnë se drejtësia e tyre është të mjaftueshme. Nuk ndjejnë nevojë për hirin e Zotit dhe refuzojnë dhuratën e Jezusit. Por Jezusi erdhi të shpëtoi njerëz si kjo grua samaritane plot mëkat dhe imoralitet. Prandaj, ai që mësojmë është që askush nuk mund të thotë për vete apo për dikë tjetër që Jezusi nuk mund të fare. Se ai pranoi gruan samaritane, ai nuk mund të pranojë çdo njeri që vjen tek ai. Treti, uji gjallë e shuan etin përjetësisht. Jezusi vazhdon, ushpima uji që unë do t'i jap, nuk do të ketë në kurrë eti, por uji që unë do t'i jap, do të bëhet në një burim uji që bufon për jetë të përjetshme. Uji gjallë, Jezusi përdor, është një figurë për jetën e përjetshme që fryma e shenjtë u jep atyre që besojnë në Krishtin.
Vetë Jezusi më vonë në Gjoni 7:37-39 shpjegon se po fliste për frymën e shenjtë. Dhe në klipën e nxehtë të lindjes mesme, uji ishte jeta. E kjo është një figurë e goditur, Jezusi përdorë. Ka një ndryshim midis ujit që është i mbledhur në një rezervuar dhe qëndron aty, dhe që sa më shumë qëndrojë qepet, dhe nga uji që vjen nga një burim që rrjedh. Uji burim është i freskët, është i pastër, gjithmonë i rrjedhshëm. Dhe pikërisht këtë figurë përdor Jezusi për të treguar jetën e përjetshme. Diçka që nuk mbaron, është e përjetshme. Dhe vetë Perëndia është burimi i ujit i gjallë. Zoti thotë Jeremia në 10 vjetër, Jeremia 2:13, më kam braktisur mua, thotë Zoti, burimin e ujrave të gjallë. Jeremia 17:13, Zoti përsëri quhet burimi i ujit të gjallë. Prandaj kur Jezusi thotë se vetë ai jep ujin e gjallë, ai po bën një deklaratë shumë të madhe për veten e vet. Ai po merr për vete atë që në 10 vjetë i përkiste vetëm Perëndis. Dhe kjo na mëson shumë për identitetin e tij, kush është ai? Identiteti i vërtetë. Çfarë do të thotë kur Jezusi thotë nuk do të ketë më kurrëti? Ndoshta një besimtar nuk do e merr Perëndin, e merr shpëtimin dhe kaq më thon, nuk do të dëshirojë me Zotin? Jo. Atëherë kundër. Si besimtar, ti vazhdon të kesh uri dhe jetje për drejtësinë, vazhdon ta kërkosh Perëndin, por ndryshimisht se nuk jeton më me zbrastin, me poshlevën. Edhe poshlevë që kishe më parë, sepse Perëndia të ka mbushur shpëtimin e tij. Ti tashmë e di se mëkatet janë falur. Ti e di se nuk ka më dënim për ata që janë në Krishtin. Ti e di se e bën fëmija i Perëndis. Ti e di se asgjë nuk mund ndaj nga dashuria e Krishtit. Kjo është kënaqësia që jep uji i gjallë. Është siguria se ai është bërë burimi i përjetshëm dhe i përhershëm. Por gruaja samaritane këtë nuk e kupton. Kur dëgjon këtë fjalë, ajo përgjigjet dhe thotë: "Po zotëri, më jep të ujë, që unë të mos kem me etje dhe mos vi më këtu." Ajo ende po mendonte kryesisht për ujë fizik. Ajo nuk e kishte kuptuar akoma atë që Jezusi po i ofronte. Por një gjë kishte ndryshuar ajo. Ai po fillonte të dëshironte atë që Jezusi po fliste. Sepse po e dëgjonte thoshte ma jep këtë. Kishte një lloj interesi. Dhe kjo është arsyeja pse në vargun 16 Jezusi i ndryshon krejtësisht drejtimin e bisedës. Përpara se ta çojë shpëtimi, dhe kjo është më e rëndësishme, ai duhet ta çojë përballë mëkatit të saj. Për të marrë këtë ujin e gjallë, njeriu duhet të përballet me mëkatin. Ai thotë: "Zotëri, më jep këtë ujë." Nëse do ta shikonim vetëm nga jashtë, do duket sikur ajo ishte gati që të besonte. Ofron të ujit, shumë i mirë, ma jep ujë. Por Jezusi nuk vazhdon me njerëzit, duke i dhënë atë që ja kërkon. Ai thotë do të jap ujë, por nuk vazhdon me i thënë atë që ja kërkon. Përkundrazi, Jezusi e ndryshon krejtësisht bisedën. I thotë: "Shko thirr burrin tënd dhe eja këtu." Edhe në dukje, në pamje fare duket si një ndryshim i çuditshëm. Çfarë lidhje ka burri i saj me ujin e gjallë? Jezusi thjesht mund kishte vazhduar dhe thoshte: "E doktori, mirë, na merret ujin e gjallë. Jesh këtu." Por jo,
Sepse gruaja nuk do ta kishte kuptuar kur pse kishte nevojë për këtë ujë gjallë. Shpëtimi nuk është vetëm një bekim. Shpëtimi është zgjidhja e problemit të mëkatit. Dhe përpara se njeriu të pranojë shpëtimtarin, duhet të pranojë se është mëkatar. Kjo është arsyeja pse Jezusi e çon bisedën tek jeta personale e gruas. Me atë fjalë të tij Zoti nxjerr pa atë që njeriu përpiqet ta fshehë, por jo për ta turpëruar, por për ta shpëtuar. Dhe përgjigjja e gruas është interesante. Ajo thotë, nuk kam burr. Në fakt nuk i njen. Se s'ka burr. Por në fakt as nuk tregon të gjithë vërtetën. Sa shpesh edhe ne bëjmë të njëjtën gjë. Por Perëndia prek në një pjesë të jetës sonë. Ne pranojmë vetëm aq sa është domosdoshme. Nuk i njeh, por as nuk hapi plotësisht. Mendojmë se mund të fshehim diçka. Por përpara Jezusit nuk fshihet asgjë. Zoti na njeh zemrën në vendet më të fshehta të jetës tonë, të shpirtit tonë. Në Hebrejnë të lexojmë, nuk ka asnjë krijesë që të jetë e fshehur para tij, por të gjitha janë lakuriqë të zbuluara para syve të atij, të cilin ne nuk japim llogari. Jezusi di gjithçka. Dhe ai përgjigjet se gruaja dhe thotë: mirë the, nuk kam burr, sepse ke pasur pesë burra dhe ai që ke tani nuk është burri yt. Me këto ke thënë të vërtetë. E këtu shfaqet një nga provat më të qarta të gjithë dijes Jezusit. Natyra e tij. Ishte takimi i parë i Jezusit me gruan. Jezusi nuk e kishte parë, pa përpara. Ajo nuk i kishte treguar historinë e saj. Nuk i njihte fare. Fizikisht kishte kontakt me parë. Ndoshta s'ishte parë. Po ai njihte me gjithçka. Ai njihte plotësisht jetën e saj. Ai dinte çfarë kishte në zemër. Në zemrën e saj. Jezusi di çfarë ka në zemrat e njerëzve. Na njeh ne, në mënyrë se ne në vetën tonë. Dhe ti fshesh Jezusin. Jetën tënde është një mision i pamundur. Ne kemi të bëjmë me Perëndimin, me atë që një mendimet tonë, një të ardhme. Dhe kjo pjesë na tregon që Jezusi nuk ishte thjesht 100% njeri, kishte vërtet nevojë për jetë, për pirulli, ishte lodhë, por është 100% Perëndim. Është biri i Perëndisë. Po pse Jezusi po e zbulon mëkatin e saj? Për ta topluar? Jo. Jezusi nuk po e ekspozon atë për ta poshtëruar. Ai po e ndihmonte të kuptonte problemin e saj. Dhe problemi i saj ishte shpirtëror. Ai po e drejtonte të sëmundja e saj, duke ekzaminuar simptomat e saj. Jeta e saj mëkatare ishin simptomat, dhe sëmundja ishte mëkati. Jeta e saj imorale ishte simptomat. Po Zoti po i ofronte ilaçin. Jezusi po e çonte drejt nevojës saj të vërtetë. Një vëlla besimtar thotë, askush nuk e vlerëson mjekun derisa të ndjejë sëmundjen. E ky është tempi. Që nga sëmundja e mëkatit, askush nuk është i paprekur, dhe i paprekshëm. Dhe ilaçi për sëmundje është vetëm Jezusi. Si mundet të dish që kesh sëmundje, të dish që një ilaç sa shëron atë sëmundje dhe mos vesh ta marrësh. Qëndron, jo logjike. Pra nëse sëmundja më e madhe është mëkati,
Dhe ne dim dhe Jezus po na ofron këtë ilaç, këtë dhuratë. Do ta refuzojë? Për sa kohë njeriu mendon se është mirë, mendon se është mirë, nuk e kërkon shpëtimtarin. Por vetëm kur kupton gjendjen e tij, fillon të kërkojë shpëtimtarin. Prandaj Jezusi nuk e shkaloi mëkatin dhe bisedën e çoj te mëkati me këtë grup, por e nxori në dritë, e nxori në sipërfaqe. Nuk ka shpëtim pa pranimin e mëkatit. Jezusi nuk vdiq në kryq vetëm për t'i bërë njerëzit më të lumtur. Ai vdiq për mëkatin. Prandaj askush nuk mund të vijë tek ai pa pranuar se është mëkatar. Perëndia di gjithçka. Ai nuk ka nevojë që ne ta informojmë atë. Por ai ka dëshirë që ne ta pranojmë atë. T'i rrëfejmë mëkatet atij, duke u penduar në zemër, dhe ta ftojmë të bëhet Zot jetës tonë, udhërfyes jetës tonë, sepse vetëm ai na e do shpirtin dhe kujdeset për nevojën më të madhe që ne kemi. Nuk ka ilaç tjetër për jetën mëkatare, për mëkatin, sa vetë Jezus Krishti, i cili vdiq për mëkatin, që ne të kemi jetë. E të mbyll në zbatim. Nëse duam të vijmë te Krishti, nuk mund ta anashkalojmë çështjen e mëkatit. Nuk mjafton të duam paqen, nuk mjafton të kërkojmë lumturinë. Nuk mjafton të dëshirojmë bekimet. Të gjithë i duam bekimet, por jo të gjithë përlulën para tij. Ne duhet vijmë me një zemër të penduar. Do të pranojmë atë që Perëndia tashmë ai di për ne. Vetëm atëherë e kuptojmë sa e madhe është dhurata e ujit të gjallë. Aq e madhe sa i vdesh që ai të vdiste në kryq në mëkatin tënd e tim. Do të na bëjë. Amen.